përmizorit e Piros që po jetojnë. Antigona kthehet në Antigon. Një fili që mban pranë, vrau mbretin tjetër. Për herë të parë një tragjedi luat në qytetin e Djegur mbi 2000 vite më parë. Piro e Hetem Haxhiademit u luajt nga një trup profesioniste pas 90 vjetësh. Ti që burrin tim të mamarë shëndërove, për para syve të më dalësh prapë si guzove! E gjitha u zhvillua në skenën e hapur natyrore në parkun arkeologjik të Antigones, qytetin që Piro ndërtoi për gruan e tij Antigonën. Dashuria nuk ka vend tek një vajzë mbreti, e cila martohet aty kudo shteti. Spirti po ma turbulloi nga pak, e po më përcëlloi dhe trupi dhe gjak. Tragjedia në vargjet e para në llojin e vet ishte plotësisht e harruar pas burgosjes prej regjimit komunist të autorit dhe më pas vdekjes së tij në burgun e Burrelit. Kësaj herë erdhi në vargje duke i qëndruar besnike versionit original. Regjisori Ilir Luri e quan veprën tragjedin më të arrirë shqiptare. Betohesh ti? Për Olim betohem, as mbreti, as unë, nga ty nuk largohen. Sua jam mbretit të në pra, sa së shtivon. Antigonen të cilën e themeloi për hir të gruas së ti Antigona, është vepra e parë teatrore që vjen në këtë truall pas 2300 vjetësh. Qënë shumë e veçantë për mua, që nga atmosfera e krijuar, që nga vëndi që është fiks vëndi ku Piro e ka ngritur gjithë qytetin për në ndërë të gruas vetë Antigonës dhe është eksperiencë shumë e veçantë. Shkë në isi është e reparë që një eksperiencë e parë, sigurisht që eksperiencët e para e në shumisë të rraset e dështuara, po më dukë sigur do li mirë. Është gjetur ka që sakt sa s'ka ku të vejma Antigonea, Piruaj e Pirit, në vëndin Antigones këtu. Kështu që ambjendi shumë i mirë, unë piktor jam, kam qenë skenograf i teatrit Gjirokastrës, s'ka nevoj dhe për skenë, se skena ma i mirë është natyra. Për krye bashkjakën Rami, kjo është një nga mënyrat më të mira të promovimit të turizmit dhe vlerave të siteve arkeologjike. Unë mendoj se është suksesi i parë i rizgjimit të kësaj jete në Antigone. Startojmë me dhënien e shfaqjes së Piros e Pirit pikërisht këtu, në këto rënoja të cilat mbartin shumë vlera historike dhe Gjirokastra është e mbushur me të tilla monumente dhe me të tilla ambiente ku duhet të gëlojnë nga të tilla shfaqje. Piro u çmua nga kritika në premierën e tij si vepra më e arrirëve në skenën e teatrit të Gjirokastrës prej dekadash. Skenografia, kompozimi muzikor dhe ndriçimi i dhanë përmas tronditëse skenës së tragjedisë Piro. Kjo është tragjedia e dytë që i dedikohet Piros e Epirit, pas asaj të shkruar nga Mihail Grameno.